Në konferencën për mediat pas takimit qeveri-bashki, Kryeministri Edi Rama ka treguar projektet në zbatim dhe ato që po përgatiten për Shkodrën, kryesisht në infrastrukturë, duke nisur nga rruga në drejtim të Tiranës. Segmenti i fundit që është në një në fazë projekti është pikërisht segmenti nga Shkodra që lidhet poshtë pastaj me gjithë segmentet e tjera. Rruga e Muriçanit si pjesë e korridorit blu por edhe hekurulla Shkodër-Hani-Hotit janë sërish dy projekte ambicioze të prezantuara. Jam shumë optimist që kantieret do të jenë të gjitha të hapura. Dy kantiere janë të hapura dhe puna vjen për ndërtimin e rrugëve Shëngjin Velipoj dhe atë të Dugagjinit, e cila ishte stërpremtuar, shprehet kryeministri. Rruga e Dugagjinit që ishte një legjendë e stërpremtuar dhe që s'kishte më askush besim që do bëj, është në kantier dhe vazhdon punohet. Projekti i hyrjes së qytetit me kërkesën e arkitektit ka nevojë për ndryshim, thot kryeministri Rama, dhe menjëherë do të nisë puna. Ne do bëjmë hyrjen e Shkodrës, ashtu siç me thënë të drejtën e kam dash gjithmonë të jetë, sa herë vija këtu në Shkodrës e thosha si mund i fusin gjithta njerëz në një gryk shishe edhe ju marrin edhe votën. Edhe punimet për urën që do të lidh Velipojën Molçinin do të fillojnë së shpejti, garantoi Rama. Shkodra do të jetë e madhe sërish, ka përsëritur disa herë kryeministri shprehjen në gjuhën angleze për të treguar se tashmë kjo bashki do të jetë në vëmendjen e veçantë të qeverisë.